بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم، يا كريم يا مقيم يا عظيم، يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirë shmit mëshirë madhit. O Zoti im, unë të lutem ty me emrin tënd, o Allah, o mëshirë madh, o i gjithë mëshirë shëm, o bujar, o i qëndrushëm, o madhështor, o i hershëm, o i gjithë ditur, o i but, o i mançur, ty nuk të mungon asgjë e nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka zot tjetër veç teje, ndihmë, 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 na shpëtone prej zjarrit, o Zotë.